Të dashur televizionistë, mirë se erdhët në program. Unë duhet ju njoftoj që pavarësisht nga të gjithë programet televizive në Shqipëri që kanë gjithë të drejtën e tyre të ekzistojnë dhe publiku t'i ndjeki me pasion e dashuri, në pjesën e fundit programit, dy njerëz të rinj, të dashuruar me njëri tjetrin, por të gjendur në një zhurm interesante të jetës tyre në raport me politikën, britjet, ai do të konkurrojë për kryetar bashkie. Ajo është e dashuruar dhe njëkohësisht vajzë mirë, tenton t'i ripran, vin në intervist Belind Këlliqi dhe Ana Shkredi, për herë të parë bashkë. Kështu që do të bëjmë me ta një bisedë që fillon, besoj, diku nga ora 21:45. Ndërkohë në studio ka mbritur Aulon Kalaja. Aulon, i përshëndetje, mirë se erdhe. Ajo që ka për përshtypje është që bashkë me një lloj bërtitje të liderit opozitës në Facebook larg duart nga porti i Durrësit, protestat pandalshme për para zyrave të Mohamed Alabar te Air Albania, ju ishit në këtë protest. Patjetër. Por para se të më tregosh për shpirtin e protestës, më lër ti hedh juve dhe protestës jo me dashakeqësi dhe jo për ta shkatruar, por për ta zgjuar nga gjumi pak ujë të ftohtë. Dhe të them. Në zonën ku do të ndërtohet Marina në Durrës, ka një shitje dhe një parashitje maramëndëse të apartamenteve dhe që s'janë ndërtuar dhe që do ndërtohen aty me lekët e popullit shqiptar, do me thënë, pa për asnjë pyetje, ato që mund të ndërtohen në të ardhmen, mbasi porti të prishet me dëshirën e kryeministrit dhe të ndërtohet me paratë popullit shqiptar, do me thënë, apartamentet ireale janë shitur. Kur njerëzit i kanë bler ato apartamente dhe nuk e çajnë kokën fare për portin e Durrësit, sa e pavënd, sa bosh, sa e paqëllimt, ngjan cila do protest? Më lejo të bëj një ndërkallje. Kur ishim përpara këtyre zyrave në stadiumin Arena Kombëtare, dhe kjo një vepër madhështore e regjimit, aty ishin disa hoster, nuk e di, kjo është gjua trendi që përdoret dhe... Dhe me gjithë, qarë është hoster se ne ignorantë? Po këto vajzat që presin misafirët, po themi, që do futeshin brënda. Dhe në momente sipër me artistët e artit pamor që organizoi ky takim dhe ne kishim shkuar t'ja prishnim në Thojza, disa nga këto vajzat i thonin artistëve, pasi ne jepnim dhe infektonim me flet palosjet tona, i thonte që shiko, kjo nuk ka lidhje fare me neve, ky është një aktivitet krejt tjetër, këta janë disa individ të cilët kanë ardhur këtu dhe po bëjnë protestën e tyre dhe nuk kanë lidhje fare. A thua se këta ishin totalisht shputur nga protesta jon dhe u ndjen totalisht bezdisur nga ajo që po bënim? Dhe aty, me të thënë drejtën, mu krijoi një lloj pezmi për atë që po bënim, se sa të pakuptueshëm ishim neve në këto momente. Pse mora këtë paralelizëm? Sepse më ngacmuat ju me shumë drejt, e para projekti Durrësit është bërë pa transparencë, është bërë një marveshje okulte, pa praninë e askujt. Pa një plan. Po pa diskutim. Vizibiliteti, kjo është pak për e sigur. Studim vizibiliteti mungon. Ju duhet a dini që në parlamentin e Shqipërisë nuk është lexuar marveshja. Pra ka qenë një marveshje me 100 faqe e cila u mbajt okulte që mos t'ja jepnin medjave, mos kalonte në duart e medias dhe deputetët e kartonit, figurativisht, kanë votuar një marveshje për cilën nuk e kanë lexuar. Nuk besoj që kemi në një parlament tjetër që i ngjason tonit që kjo marveshje të ketë kaluar. Sigurisht që objeksionet tona ishin nga më të ndryshmet, por protesta që ne organizuam ishte pikërisht kundër gastorëve të oborrit. Unë gjykoj që një artist i artit pamor duhet të jetë një opozit, nuk ka rëndësi a është me Edi Ramën apo me Sali Berishën, me emrat përveçëm, por një opozit me sistemin. Të paktën kështu funksionojnë artistët më të mirë dhe më të zëshëm, siç duhet të jetë dhe media dhe gazetaria në këtë rast, me çdo pushtet. Ndërkohë unë aty pash shumë emra relevant të artit pamor, të cilët nuk e deshën veten kur na shihnin ne përballë dhe ju jepnin nga një flet palosje me 5 pika pse porti i Durrësit nuk duhet të ndërtohet sipas nesh gjithmonë, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me port, por këtu kemi të bëjmë me apartamente, të cilat po na thuhet që janë shitur me 3500 euro dhe pikpyetja e madhe është, a është porti i Durrësit sot një levatriçe e madhe parash? Kjo është një pyetje që besojon duhet të kemi një përgjigje. Shiko, Auroni, e kuptoj ndjesin
që ndjeni dhe e ndjej personalisht vet, kam një revolt të brëndshme të, jo vetëm të asaj që ndodh, por më motorzohen, më shkojnë bashk në një gërshetim, revolta dhe zhgënjimi për shkak të dy elementeve që i gjej çuditërisht në këtë vend. E njëra është një lloj sigurie arrogante, krejtësisht e nënkuptueshme që ka ky regjim që njerëzit si puna ime dhe jotja dhe shumë të tjerëve duhet i duart trokasin dhe duhet i shërbejnë. Kjo më turpëron në një kuptim. Dhe e dyta që është shumë e rëndësishme, më bën shumë përshtypje mungesa e ndjeshmërisë së popullatës së gjerë. Do me thënë, të bind tjetri, Izobel Santos i ka bërë një rezolutë të tmerrshme qeverisë shqiptare. Të tmerrshme, i ka bërë një rezolutë të tmerrshme, të cilën do ta flasim me Ben Malajm pak më vonë. Ndërkohë ka shqetësime për amnistinë fiskale për portin e Durrësit. Dhe nuk ka një reagim popullor. Do me thënë, më duket se protesta e domosdoshme e grupimeve të vogla tradhtohet tani më nga një tradhti më e madhe e indiferencës popullore. E ndjeni ju këtë? Po pa diskutim që po. Kjo është aja dhe zhëja e protestave që po ndodhin në Shqipëri. E njëjta çështje luksoze ishte edhe Butrinti, për cilën ne kemi folur gjatë dhe unë të falenderoj për kontributin publik që ke dhënë në raport me këtë çështje. Ajo që ndjeva aty më thënë drejtën ishte bezdisja e Muhamed Alabar, i cili dy herë doli jashtë për të na dhënë xhevap neve dhe për të na kërkuar që ai kishte ardhur në Shqipëri për të na ndihmuar. Madje na ofroi edhe kafe dhe çaj dhe u kujdes që asnjë person nga security mos na përzente nga ambientet që ne po protestonim. Por pikërisht kjo gjë tregonte bezdisjen e asaj që po ndodhte. Ai ka marrë aq leksione të mërdhënë publike sa mos bënte një gafë totale. Patjetër, besoj që është i përgatitur për këtë gjë. Por ajo që më shqetëson mua në këtë rast është që mendoj që nuk është e marrë pas portit Durrësit. Dhe këtë e kam bindje si pasoj edhe leximeve të mia ose si është sjell Kroacia me zotin Alabar, cilin e ka përzën nga vendi vet, por edhe si pikë strategjike Durrësi në raport me atë që ne jemi një vend antar i NATO-s, që do të thotë zoti Alabar me të gjithë lehtësirat që janë bërë, mund t'i them vetëm 3 pika, të lutem. Është falur toka 8.4 hektar, do më thënë në Durrës i është bërë dhurat. Nuk do bëj banesat sociale që ka një ndërtues në raport me komunitetin që ndërton. Me qenë se jemi tek pika e tërmetit, do t'i kishim zgjidhur hallet e tërmetit me atë që është bërë në Durrës. Shteti shqiptar do harxhoj 100 milion euro nga parat tona, nga taksat tona, se këta flasin për buxhetin e shtetit sikur është sënduku i kryeministrit në Surrel, ndërkohë janë parat tona, do të harxhojnë 100 milion euro nga ne për bonifikimin, dranazhimin, kanalizimet dhe ujësjellësit e këtij territori ku zoti Alabar do të ndërtoj pallatet e veta dhe do t'i shes ato. Pra parat do jenë tonat. Ne do bëjmë një port tjetër në Porto Romano, do na kushtojë edhe ai 2 milion euro dhe janë po parat tona. Pse është e pamjaftueshme në këtë vend? Pse gjithmonë është e pamjaftueshme një e vërtetë e shëmtuar? Pse në këtë vend një e vërtetë e pamjaftueshme nuk fiton kur kredibilitetin që njerëzit të thonë një fjalë, të bëjnë një gjest, të tregojnë një mospëlqim, të reagojnë në ndonjë formë, të protestojnë nga njërë me nervë dhe të thonë gjanëm enough is enough. Si pas mendimit tënë? Kjo është një problem i thellë. Unë mendoj që protesta në Shqipëri është zhvrarë me dashje nga personazhi që sot drejton në Bashkinë e Tiranës. Pra në rast se kemi një shembull se si një protestues, një aktivist i shoqërisë civile dhe në rast se ju doni të më thyeni mua personalisht, më quani aktivist i shoqërisë civile. Unë nuk jam një aktivist i shoqërisë civile, nuk kam marr kurrë fonde në jetën time, nuk kam aplikuar kurrë, nuk kam bërë kurrë një shoqat, jam thjesht një aktivist. Pse kam turpun që të quhem aktivist i shoqërisë civile nga kryetari i Bashkisë Tiranës, i cili sigurisht e instrumentalizoi gjithë të histori, e prishi shoqërinë civile, ka pasur një bosh shoqëria civile në Shqipëri, pa diskutime të mira dhe me të këqija të veta, me kulmin e saj për mendimin tim 2004-2005 kur u krijua dhe KOPI, Komiteti i Orientimit Politikave, që i dha një fasadë Partisë Demokratike atëherë në opozitë dhe erdhin në pushtet. Që nga ajo kohë dhe kur zoti Velia u fund politik, shoqëria civile dha jetë dhe shpreha e kryeministrit që shoqëria civile ku është ka vdekur dhe unë i çoj lulet e varri, fatkeqësisht është e vërtet. Por, tani ka ardhur momenti nga shoqëri civile të kthehemi në aktivist,
është një term i ri që unë e përdor shpesh, dhe ne të përpiqemi për çështjet që na shqetësojnë kësaj radhe dhe me karakter patriotik, po doni. Për një përgjigje të shkurtër para se të bëj pyetjen e fundit, jo vetëm porti i Durrësit, por porti Porto Romano, porti i diskutueshëm i Vlorës, inceneratorët, ngjarja më e madhe korruptive 30 vjetëve të fundit, e shumë elemente të tjera kanë treguar që protestat do të duhet të kishin më shumë jo benzinë si në sensin e Molotovit, por më shumë helik për të çuar përpara mos kënaqësinë popullore. Auroni, me cilësinë e aktivistit ti, të cilën e mirë kuptoj plotësisht, mendon që ka një dinamik të re, si mund të ndihmoj aktivizmi i mirë, i ndershëm, i ndjeshëm, me këtë përballjen për shkakun që do të jetë për bashkitë më dha të vendit. Si më thënë, çfarë mund të bëjmë që qeveria dhe pushteti të mos vjedhin, të mos manipulojnë, të mos blejnë votën, të mos bëjnë një fushat të turpshme, diskredituese, duke hedhur napalm për character assassination. Si më thënë, si e shefti gjithë këtë ndërthurje, gati-gati, pleksje e pasgjithshme e disa rebuseve pa përgjigje? Tani kam një koment për protesta, ndoshta është kundër rrymës, se kemi dëgjuar rëndom që nuk ka njerëz nëpër protesta. Unë mendoj që ka njerëz nëpër protesta, Krasta. Dhe për këtë do jap një shembull. Ka njerëz sepse Shqipëria është populluar. Në raport me popullatën që ka mbetur në Shqipëri, këta njerëz që po reagojnë janë shumë, se ne themi dolën 1 milion francez, po më patjetër, dolën 1 milion gjerman, po janë 100 milion gjerman. Në Shqipëri nuk kanë ngelur njerëz. Unë isha të ditën e diel në Kukës dhe pash qytetin totalisht braktisur për një aktivitet politik isha, për të mbështetur kandidatin atje. Një doktor jashtëzakonshëm, është i mjekësisë ligjore Admir Senamati, një kandidat i munguar për Bashkinë e Kukësit, për mendimin tim, në raport me kandidatin tjetër që nuk dihet se çfarë shkollimi ka. Kështu që e parë në të këndvështrim, këtu ka njerëz, ka reagim, ka protesta. Ajo që mendoj unë që duhet bëjnë aktivistët në të rast, jo ata aktivistët e kryeministrit. Po pra. Se këtu duhet bëjmë një ndarje pa diskutim. Po aktivistët... Se është e shkreta e njëta fjalë, po, duhet përdore 18 herë, t'ja gjesh në gjyrimet. Duan ta ndotin çdo fjalë, dhe kjo është edhe inflacioni që po krijojnë me fjalët, por aktivistët e vërtet, ajo që kanë dorë për mendimin tim, është denoncimi në të rast. Dhe unë i bëj thirrje të gjithë shumë aktivistëve, cilët kanë bërë betejat e veta, kemi përtecin në Korç, kemi Urën e Zogut në Mat, ka aktivistë tjerë cilët kanë mbrojtur komunitetet siç është ai Labinotit me oligarkun e peshkut atje, etj. Pra, janë disa njerëz cilët besoj që do të kenë rol determinant në fushat dhe janë afruar tani më nga kandidatët. Janë afruar në shtatin. Ke shpresë që gjërat do të ndryshojnë për mirë? Pa diskutim që po. Un jam një optimist i pashembullt. Shikoj. Në përfundim të kësaj bisede, të falenderoj që ishe në studio. Ti po përgatitesh për një hap shumë të rëndësishëm të jetës. Dhe dasmat duhet të jenë gëzime afatgjata. Kështu që të uroj që sot, deri në vitin 2098. Okej. Okay. Sukses dhe mbarësi. Të falenderoj shumë. Faleminderit, të dashur të shikues, sa po përfunduam në një bisedë me aktivistin, do duhet thënë Aulon Kalaja.